Beloved nämntat det bidet och spiritet skejt. Amen. Bekor tjoft huat i zotit tonis och kristet. On på bekoj trupen stivs med ut bekum. Truper kujtua pak zimin e tisi kurse vetën parli apostulli Krishtit shkruan. Të gjithë ne që jemi pagzuar në Krishtin Jezus, jemi pagzuar në vdekjen e Tij, me pagzimin e vdekjes së Tij jemi varros me të, që sikurse Krishti është ngjall nga të vdekurin nëpërmjet të lumturisë së Atit, edhe ne të mund të jetojmë një jetë e re. Nëse ne jemi bashkuar me të në pengjasim të vdekjes, dhe të bashkohemi me të në pengjasim të ringjalljes. Në ditën e pagzimit, Stiv është vesh me Krishtin. Ditën e ardhës së Krishtit, qoftë veshur me lumturi. Jep o Zot pushimin e pasosur, eunëri drita pa maruar, të lutemi. O hyuati gjithë përshtetshëm fe, na mëson se biri yt Jezu Krishti vdiqe u ngjall. Vaj po lutemi që në sajt e këtij misterit shqiptori yt Stivi, i cili pushoi në Krishtin, të meritoj të ngjallet në për Krishtin, që me ty jeton e mbretëron bashkë me shpirtin shajt hy për gjithë shekujt shekujve. Amen. Amen. Lexim prej librit të dijes. I drejti edhe nëse vdes pa u plakur, do ta gjej paqen, sepse pleqëria e nderuar nuk është ajo e ditëve të shumta, as nuk matet me numër vitesh. Flok të thinjur për njerin, urtia, pleqëri e vërtet, jeta e panjoll. Pse bëri pëlqimin, hyu Zot e deshi, e pse jetoj në mes mëkatarësh, Zoti e mori të vetja. Zoti e mori që paullësia mos t'ja prishte shejtrin dhe që dinakrijat mos ja çorëdiste shpirtin. Sepse shkelqimi i paullësis e rëson të mirën dhe stuhia e epshëve e çorëdit shpirtin e patkeq. Pasi në pak kohë e fitoj përsësmerin, jetoj shumë. Dhe pasi shpirti i pëlqeu Zotit, ai vrike shpetoi nga paullësia që e rrethoi. Veçlia gjitha këto i sheh, po nuk i kupton. Atyre as në mend nuk u shkon se hiri dhe mëshira u përket të zgjedhurve të Zotit dhe mbrojtja shajtërve të Tij. Kjo fjala e Zotit. Falenderojmë hyun. Kthesa e psalmit, të Ti o Zot po e lartësoj shpirtin tim.
Dhe ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Të bie në men o Zot butësia jote dhe dashuria jote amshuar. Të bie në men për mua si mas dashurisë sate, për hir të mirësisë sate o Zot. Dhe ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Të bëj prej meje vështërsitë e zemrës time, me shpëto prej vujtjeve të mia. Shihe për vujtrimin tim dhe mundimin, e mi fal gjitha fajet e mia. Dhe ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Ruje o Zot shpirtin tim dhe më shpëto. Nuk do të turprohem, sepse jam dorë tane. Let me dal Zot pa fajtësia dhe drejtësia, sepse në ty shpresoj o Zot. Dhe ti o Zot po lartësoj shpirtin tim. Hyv aq fort e ka dashur botën, sa që dha një të vetmin birën e vet. Kështu që secili që beson në te, ta ketë jetën e pasosur. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënë. Leximi i Injilit shaj sipas shëngjonit. Lumturi qoftë ju o Qoftë ju o Zot. Zot. Në atë kohë Jezusi i tha turmës, të gjithë ata që më jep ati do të vinë te unë, dhe ata që vjen te unë s'do ta qes jashtë, sepse zbrita prej qiellit jo për të bërë vullnetin tim, por vullnetin e atij që më dërgoi. E vullneti i atij që më dërgoi është të mos hum asnjë prej atyre që më dha, por të ringjallë në ditën e fundit. Po, ky është vullneti i atit tim, që kush do sheh birin dhe beson në te, ta ketë jetën e pasosur, e unë do të ringjallë në ditën e fundit. Fjala e Zotit, lavdi qoftë ju o Krisht. Fjala të Injilit kështrim katët tona. Emrat e gjithë personëve që kontribuojnë vend kunorës për shpirtin e Stiv, dhe të lexojmë marimin e Meshës. Kelti dy Zot Krishti, sparet në emrin tim si dhe këshill kirse dhe krejt familjes tonë Zoj Shkodrës, familjes së shprehën për dëmtimet tona, Stiv pas Drite, Krishti e pas parin Zoj Zoti u dashtë forcë. Të raste si po shihni dhe jo vetë po na bashkojnë pak për steprit, ma tepër se sa edhe pritet edhe për një kohë të pandemisë, për janë edhe këta smunje tjera, gjana tjera që i kërcënohen jetës tonë. Është fatkeqësi çdo vdekje, por sidomos vdekja e parakohshme. Kërkush nuk mund me ditë dhimbjen ma tepër se sa prindë, sa familja imediate, për humbjen e madhe sot që jemi të dhanë lëmë të mirën e fundit vllaut tonë Stiv. Por megjithatë, të falenderoj Zotin edhe popullin tonë shqiptar që e përkrahim njëri tjetrin, e gjindemi njëri tjetrit nim, e sidomos atë kur je në dhëmë, në mërzi, në pikëllim, në vujtje, atëherë u gjindemi edhe e dim se me prezencën tonë, me lutjet tona, edhe që shprehim edhe atë çka kemi në mendën zemër, që Zoti t'i ngushëllojë herën me hirin e bekimin e vetë familjen, e Stiv t'i japin atë vendin që e ka përgatit për te, për gjithë dashtën e ti në Paris. Kur flasim për vdekje vllazën e motra, edhe tash po na vjen me fol për vdekje ma tepër se në një sakrament tjetër ose përcjellje tjetër që e bëjmë në jetën tonë, ose edhe celebrime sakramenteve tjera, por vdekja është një prej atyre mistereve që na nuk e dëshirojmë, as nuk dojmë as me fol fort për te, se vdekja është gjithmonë e qetë, ke vënë re edhe kur shkojmë edhe në vizita të shtëpia, në shtëpinë e përmoshme, kudo që shkon, gjithmonë është ajo qetësia, se vdekja të lënë ashtu të pitë, nuk din kërkush për fol më tepër, vetëm për një atë çka na mund na përjetu në jetën tonë, që është dhimbja, mërzia, ajo zbrastia që të lënë kur humb dikën në familje.
Esat njëmënert posash me pjestojmë këtë zbrastie, këtë piklime, këtë mërzi me familjen, gjithmonë me atë shpresën e uratëve tona, lutjes tonë, e besimit të gjallë që kemi në Zotin, se e dim se sado e mrapsht e keq që është vdekja, prapë e dim se nuk ashtë atë funi, nuk ashtë vdekja që ju ka fjalë të funit, ose në aty, dhe aty mërin, aty atë saku, si menojmë na. Por edhe nuk ashtë faj jonë se nësë mundën me kuptu ma tepër për saj për këtë kuptimit të njërzër. Por një gjallë është atë që ka na nëziton ne dhe që ka na bashkon ne në rastet të tilla është një shpres tjetër që nuk vjen prej vdekjes, po vjen prej jetës, atje që e ka fitu dikush për ne, që ja Krishti i lëmë. Për atë edhe sikur se një gjume në pjesën e Ungjillit, që posa lexume prej Ungjillit të Shëngjonit, gjithashtu është edhe vazhdimësia e Ungjillit të dielës kalume, që i thot Nikodemi, thot Ati, thot nuk e ka dërgu birin e vetë në botë, thot për ta dënu botën, por për me pështu, me shëlbu, me dhanë jetën e pasosën, dhe gjithë ata që e njohin, e shohin, e besojnë, e dëshmojnë Krishtin jetën e tëne, e sikur se janë sigur që e njën pranin e tënë në këtë jetë, ashtu janë sigur që edhe mas si vdesim, Zoti e ka përgatitur atë vend për çdo njanin prej nesh. Sikur se thëtë edhe Krishti, sigurën edhe apostujt para se njitet në qiell, që ju thëtë, tash po shkoj thëtë të Ati, po shkoj në atë vend, në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa, po përgatis çdo njanit prej jush ka një vend që ku jam mund t'jeni edhe ju. Dhe me thënë që çdo gjë që Krishti e ka premtu edhe e ka përplotsu në këtë jetë. Po gjithashtu, jo vetëm që ka marru misioni i tij këto, por në vërtetën ka vazhdu edhe për jetën e amshume, që ai me ken, po thuj, ura ose dera e parrinzit, ose ajo që na ka lënë prej kësaj jete që është ma tepër me mërzina, me vujt e piklime, se sa me gëzime. E për atë ka ardhaj prej parrinzit, që thot kam ardhë prej parrinzit që me apru gëzimin tem ju, sigurin e jetës pasosën ju, që kudo që ja mund t'jeni edhe ju, por që edhe gëzimi ju e t'jetë me atë shpres, me atë dije. Edhe ke more për shembull se edhe në kishën katolike, sidomos edhe me shtartë nuk martohen e gjithë të rregultarët që dedikojnë jetën e tyre jetës pasosën, edhe që i thojnë të Amerikanë, the already and not yet, me jetu atë jetë këto. Po jo vetëm si meshtare, rregultare, fetar, por edhe çdo i krishten. Gjithmonë jetojmë për atë shpresë se një ditë kena për të gëzu ata që ka na mungon në këtë jetë, ose piklimet e mërzina që i kemi në këtë jetë e ballafaqohemi me ta, një ditë kemi për të qenë gëzueshëm se kemi pasë dikush na ka prit atje me atë gëzim të jashtëzakonshëm, sikur se është edhe ai tregimi i atij djalit plank preachers, kur jati vjen edhe qet duart për rreth e merr ngryk. Është ajo përqafimi është atë që na e presim edhe për jetën e pasosën. I thamë gjitha këto se na sikur se të krishten, jo vetëm që i besojmë, për edhe i dëshmojmë. E gjithashtu edhe mund me thana për vllain ton, për Steven, me gjithse jeta ti e shkurt, por sa kanë jeta Krishtit të mi tokë, një që kanë edhe jeta ti 33 vjetë. Por edhe aje mënon jetën e ti që me kanë njëri dashtën, njëri me busjeshe gjithmonë, me knajsi që një mund tjerve, në atë kapacitetin e vetë, edhe se një mekanik i shqumë, si thojnë ta, gjithmonë për para dhe kry punën, atërën me lyp shpërblimin, se jo, si kurse ka një herën lypin çmimin ma për para, dhe se bajnë punën tjertë. E kjo ka në gjithmonë njëri drejti, njëri paqë në atë nërë. Edhe kurdo që e ka njoftë, e ka pas një zemër të arit, si thojnë ta. Gjithmonë i gatshëm për me ba mirë me një mu njerëzit tjerë. Është i fatkesinët e jetës janë për çdo njani prej nesh. Nga një herë na do të për me pas gjithmonë atë kujdesin, e me pas edhe me këshyrë, si thojnë ta, do të edhe me zgjellë dhe shokët në jetë. Se edhe në shoku i mirë është shoku i mirë, shoku i keq është shoku i keq, sikur se dim çdo njani prej nesh.
por njerëzit nga njëherë dhe edukata jonë e mënyra si jemi rritë edhe na sikur se shqiptarët e gjithmonë me atë mbrojtjen e prindve, gjithmonë në kujdesin e tyre që shkon këtë mos ruju kësaj gjë, ruju kësaj gjë, gjithmonë ta kanë prindë shkret gjithmonë për të mirën e uladit. Por veni I madh këtu në Amerikë sikur se dini dhe ju vetë, por megjithatë njeri sikur se individ e jeton jetën e vet të sinqertë, të sa mundet mbrana kapacitetit të vet. E Zoti na këshyr jetën tonë të nësi, nuk I këshyr vetëm një akt ose dy, e na sheh ne I herën sikur se si thojnë të Amerikanët, the apple of his eye, në vend si me kanë e vetmja kreatyrë që ka kriju, Zoti na këshyr çdo njani prej nesh në atë mënyrë. Edhe ma tepër se sa prindi mundet për me dashur ladin, Zoti na dhan shumë fishojat me miliona herë se sa fort Zoti na don ne. E kërë me gjithë se jetë ati e shkurt, por gjithmonë I dashur me familje, me shoqënie, me vllaznie, me kushdo që ka pas nevojë për të gjithmonë hamonu për me kry detyrën e vet në tanësi, edhe kërkush nuk ka dashur me thënë I dishpëruar ose diçka prej punës tij, prej fjalëve tij, por gjithmonë I kënaqën, një djalë I mirë, I sjellshëm me gjithkën, punën që ka dashur detyrën e vet e ka kryer ashtu me atë përses meninë e tij sa ka mujtë, sa ka pas kapacitetin. E një atë lyp Zoti prej nesh, nuk lyp Zoti mrekullinë se mrekullinë I ban vet. Po mbrana kapacitetit tonë, sa mundën ana për me ju përgjigj thirrjes Zotit në këtë jetë dhe sa mundën ana për me lanë si ashtë e shprehja e vjetër shqiptare që thotë me lanë tehin marë gjithmonë thotë me gjithkën. E ashtu kanë edhe Steve, me gjithse ka jetu një jetë të shkurt, por sa ka mbrana kapacitetit tij amonu për me kry atë detyrë edhe atë besim që e ka pas në Krishtin, amonu me dishmu edhe në veprat e sjelljes të tija. E lutim Zotin pra se sikur se jeta e tij me sot po kjo jetë toksore po përfundon, por fillon një jetë tjetër si thotë edhe profecioni I Meshës jeta nuk u merret për u shndrohet në një jetë tjetër më të mirë, e më të paqe, më të lume. Atë e lutim Zotin pra sikur se ky ka ne besnik Krishtin këtë jetë, ashtu e lumet ja kemi përgatitur atë vend që gëzoj lumninë e Parizit. Krishti I pas Pariz Zoti ju dashur forcë. Të lutim me fe gjallë hyu të atë gjithë përshtetshëm me cilin gjallin nga të vdekurit Krishtin birin e vet për shërbimin e gjallëve të vdekurve. Të lutemi të thënë së bashkut, një gjoja o Zot lutjen tonë. Gjoja o Zot lutjen tonë. Për shtimin e vdekur I cili në sajet e pagëzimit e fitoi një ditë farë në jetës pasosur që ta bashkoj për gjithmonë me shenjtër t'i lutemi Zotit. Gjoja o Zot lutjen tonë. Për shtimin e vdekur që ushqev me korpin e Krishtit, bukën e jetës së mshushme, që ta ngjall në ditën e fundit t'i lutemi Zotit. Gjoja o Zot lutjen tonë. Për shpirtnat e vllazërve, kushrinve dhe bamirësave tanë, që t'ua jap shpërblimin e veprave të mira t'i lutemi Zotit. Gjoja o Zot lutjen tonë. Për gjithë ata që pushuan në shpresë të ngjalljes, që t'i pranoj mirësisht në dritën e fytyrës së vet t'i lutemi Zotit. Gjoja o Zot lutjen tonë. Për vllazërit e motrat tona të bashkuar këtu me fe me përkushti, që t'na bashkoj edhe në mbretërinë e vet të lavdishme t'i lutemi Zotit. Gjoja o Zot lutjen tonë. Po lutemi o Zot që oratet tona të përbujta të nxjerrin nim shpirtnave të shqiptarëve dhe shqiptarëve të tua, pastroj për gjitha mëkateve dhe bëj pjesëtar të shpërblimit tënd në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ulë.
rotte kursen så det är ju det till för att det sa det till Lutna blazen om återtje fliegen med det joja dale peltjurs med fara hudate jet på stetchum. Det plan upp in predor betua. Ay dal pelav de lemtori tamnet ti söder per dobitornet markische stite scheid. Wat aku stoi mazot ke fli per spetimen sheptoritan Steves. E poi luta me misi sate. Pasi ai besoi se biriot ashpetentari botes. Baite jane tadje katsenem shirshum. Ajetonëm retron në shëku të shëkujve. Amen. Zoti qoftë me ju. Të lartësojmë zemrat. I kemi të Zotit. Fanerojmë Zotin hyun tonë. Është punë e drejtë dhe e drejtë. Për një men është punë e drejtë dhe e drejtë është detyre jone dhe burim shpëtimit. Fanerojmë gjithmonë e gjithkohën ty o Zot, o ati shajt hyj gjithë pushtetshëm dhe jamshuar në për Krishtin Zotin tonë. Në për te na shkëlqeu shpresa e ngjalljes së lume. Kështu që edhe pse na trishton gjendja e sigurt të vdekjes, na ngushton premtimi pa vdeksisë së ardhshme. Sepse besimtarëve të tu o Zot, jeta nuk u merret, por u shndrohet. Dhe nërsa u shkatrohet kjo banesë toksore, u çelet në qiell një banesë e amshuar. Dhe prandaj bashkë me engjëj dhe kryengjëj, me fronë dhe zotrues dhe me të gjitha rrallë në ushtrisë qiellore, po këndojmë himnin e lavdisate pushim. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis in celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Ullën në gjej. Me të vërtet je shenjtë të Zot dhe burim i çdo shenjtëri e ty, pra po lutemi shenjtëroj këtë dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën të faneroj e theu, u adha nxënësve të vetë dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këtij. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Ashtu pasi u kryedarka mori edhe kelkun përsëri të falenderoj, u adha nxënësve të vetë dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Thank you.
Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të panderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti shajt na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Le të vjen mend o Zot për kishën tënde të shpërndarë në katër anë të botës, për sosën në dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me i peshkbin ton Timoteun dhe me gjithë klerin tënd. Le të vjen mend edhe për vllain ton Steven që sot e ke thirrë nga kjo jetë tek Ti. Dhe sikur se me pakzim e ke bashkuar me birin tënd në vdekje, po ashtu bashkoje me te edhe në ngjalljen e Tij. Le të vjen mend edhe për vëllezërit tanë, motrat tona, të cilët pushuan me shpresë së ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi, ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marin Vigje Hylince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shenjtit apostël, me të gjithë shenjtit që gjithëherë të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin, me Krishtin dhe në Krishtin, Ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të qofsh do në here lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Të nxitën nga urdhri shëlbuesi dhe sipas mësimit të Tij hyjnor, marrim guxim të themi: Aty që je në qiell, ardh mbretëria jote, u baf vullnesa jote, bukën tonë të përditshme, epna neve sot, e njenaj ne fajet e mëkatet tona, si njëm na fajtota, mos na lëmëra në të keq, po largona prej gjithë keq. Në lira për lutemi, o Zot, prej gjithë të këqijeve dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona. E në sajet mëshirës sate do t'i rami për gjithmonë prej mëkatit e do t'jemi të sigurt për çdo tërbëllimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbuesit ton, Jezu Krishtit. Ti o Zot je mret, Ti je gjithë pushtetshëm, Ti je lum të namshëm. O Zot Jezu Krishti, u ke thënë apostëve të Tu, po e lë paqen, po e jap paqen time. Mos e shikon mëkatet tona për fejnë e kishës sate. Jepi asaj sipas vullnetit tënd paqe dhe bashkim, Ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Prej slagtë të jep një shenjë paqe njëri tjetrit. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Ullën e ngjaj. Që Krishti që ngji hyu qaj që shlyrën mëkatet e botës, lëm ata që janë thirrë në gostinë e Ti. O Zot, unë nuk jam idejnë që të hysht pëllazën tim, për thuje vetëm një fjalë, shpirti im do të shërohet.
Gjithë ju që jeni përgatit për me marrë kungimin shajtin, lutem që t'i veni maskat, edhe respektoni distancën mes tejet edhe personit përpara, e si zakonisht kungimi jepet në dorë, dora majt për mi dorën e djathtë, e merr kungimin, bashkon durët, atë kthehesh në vendin tënd. Po lexoj emrat e gjithë personave që kanë kontribuar në vend konorës për shpirtin e Steve's. Tash po lexoj shtu me radhë sikurse janë. Ju dini se ta shtypin edhe në buletinin e kishës, emri edhe shuma. Laza Lulash Bujaj, Lulash Fran Bujaj, Gjergj Peraj me familje 300, Rita Gjelaj 100, Nikol Kastrati me familje, familja e Nikol Nonit Vukaj 600, Gjevahir Grishaj 300, familja e Fran Nua Vukaj,
Familja e Mark Palok Vukaj, Mark Zefi Palushaj, Det Zefi Preldakaj, 200, Lumnika Rudaj med familje, Bardok Peraj, 100, Gjelërzgjoka Vukaj, 1000, Noa Husaj, Gjoka Elezovic, Noa Gjergj Vukaj med familje, familja Tom Vukaj, 1000, Edward Goni, Petrit Nik Preldakaj, Mia Det Pietrit, 500, Liria Tataj, 100, Kol Noa Gjelaj med familje, 200, Ermond Gjelaj, 100, Anton Volaj, 100, Mark Gjeloshe Mirakaj med familje, Robert Veneski med familje, Agustin Fran Vukaj, Flori Vukaj, Edward Plumaj, Gjok Vukaj, Vasel Noa Vukaj, 100, Fatjan Kol Isufaj, 100, Gjeto Doda Rukaj med familje, familja e Pashkononit, 400, Alek Martin Rukaj, Martin Qotaj, 100, Lëviq Pashko Vukaj me familje, 500, e Zoti është përbleft të gjithëve, Steve pas drite, Krishti e pas parrinës, e ju Zoti ju dashtë forcë. Është dikush prej familjes do mi thënë një dy fjalë, vëllani. Kjo fludo Krishti. E fillojmë sparit si gjithmonë qivje me ken, e që a bukur, Dom Pjetër të arrisim nerën për fjallët e bukura, për meshën shenjtë, fjallët tua në animojnë, me kalu këtë ditë shtira, për humin e male që kem hub djalin, vlanë kushinin tonë Stivin. Të rritë pushtedja, mos në lasë Zoti pa ty. Vlazën motra, me që shokë, Probatina dasha mirë, kumar, ja rrisim nerën për tonë ju që kënë jarë më na forcua sot. Inshallah në e për rasti me u këthy ju e ndazma e ngzimin shpia tuja. Në këtë fortum o këtë virus që ka nëllë jo këtu, për në tonë botën, ju keni risku jetën si të shpia, si të funerali, si sot me marë pjesë. Keni lanë ditë në punës, keni lëtu pej largë, pej Michiganit, pej ma largë. Faleminderes për jush, nuk di si mi u shpre, sa në keni prekin zemër. Inshallah je për rasti si familjes, si Toms, si familjes Vukaj, si vërtë, personalisht mja u këthu e gjithmonë ndazma në shpia tuja. Kur do rrugoshi shdo shëmirë, kjo shi faqebar dhe kjo shi në rumë. Ja u rrisim nërën të gjitha të në popull që kanë Pru lule e kanë lullzua kufomin e vlaut ton, djallit ton, Stivit, faleminderes, ja u rritë Zoti, ja u shtovë Zoti, ja u rrisim nërën të gjitha të në popull që kanë kontribut në kish për shpirtin e Stivit, ja u shtovë Zoti, kur mos u me goshin, kjo shi faqebar, kjo shi në rumë. E fali se pak jam edhe i fje, I të rëndzumë se më ka nëllë disa raste me folë, për kur ma shtirë se sot. So në basha me gabua, më falni. Brothers, sisters, thank you for coming.
friends of Stevie, relatives of Stevie, all that came to the funeral, to the house. And here, we thank you from the bottom of our hearts. The family, thank you. Tom, thanks you. Julie, thanks you. The whole family, thanks you. It's not easy with this virus and with this illness going around. You've endangered your lives by coming to support us and sharing our grief. Since we can't express the gratitude that we have towards you, God bless you all, and may you have a safe journey. And the next time we see each other, may it be in happier occasions. Thank you. While I was thinking of jotting down some notes, it occurred to me a thing that happened to me a very long time ago. I was in the 8th grade. And I went to Catholic school, like most Albanians did when I came here. And one of the students asked the nun, if the heaven is so wonderful, or heaven is so great, why do we mourn? Why do we wear black? Why do we cry? Why do we go countless times to the doctor, to the hospital? Why are we so scared of dying? And the nun said something that is stuck in my head all the time. She goes, you can't look at it this way. Imagine if we had the capability of talking to an unborn child and tell him, oh, you're going to go into another world and you're going to experience new things and you can go to school and have friends. And you know what the baby would say? I'm fine. No, I eat, I drink, I don't need anything. I'm happy. I'm good where I am. So to all the young people, that's the way it comforts me sometimes when I think about the passing of our loved ones, especially the passing of Stevie at such a young age, the same age as Christ took his son. So I don't know if it's a good analogy to use, but at least that's what comforts me. So I had to share that with you. I just thought of it a little while ago. Julie, Chuck, my deepest, most heartfelt condolences. Words can't express the sorrow and the grief I feel for you. And no matter how I feel, I can only imagine how you feel. So if there was some of the pain that I could take away, I would. I'm sure that's why everybody's here, to lessen the pain that you guys have in your hearts. God bless you. God look out over your family. May God continue to support and give you strength. You know, life is like a journey. We set out for this journey, or road, you could say, or a journey, and you know, sometimes it doesn't happen the way we want. We get thrown curveballs, roads are stopped, we have to make new paths. But Julie, no matter what obstacles you had to endure, you did them with class, with dignity, with grace. But we expect nothing but less. Say your Bia Jakol did. He was one of the most honorable men I ever met, actually. Our family will always have a special place in our hearts for you. We love you, and we will always love you, and may God watch out of you and your family. Tom Goichai and the entire Goichai family, my deepest, most sincerest condolences on your loss. God bless you guys. Please, Tom and your brother and the whole family, keep up your father's legacy. Be strong. Be close to the family. And again, my deepest, most sincerest condolences on your loss. Jeffrey, Emily, Ashley, Alexis, be strong. Be close to your parents. Be close to one another. Remember something. Stevie's body died, not his soul. His soul lives forever in heaven. And he lives in a part of us, especially a part of you. He loved all of you. You know how he was. So be strong. Remember, this is just another chapter. He just moved on another phase of life. Death is part of living. So always remember that. Only his body died, not his soul, not the real part of him. Stevie left us an incredible gift. He left a little daughter, 3 years old, Mia. Mia, wherever you are, maybe somebody's recording this or maybe somebody's taping this, you never know. But years are going to pass by and you're going to grow up
And you're going to wonder, what was my dad like? I'm going to summarize what your father was and how he was. He had one of the kindest hearts that I ever knew on anybody in my life. And I mean that from the bottom of my heart. I'm sorry. He had a pure soul. You could teach somebody to be like he was a tremendous mechanic. You could teach somebody computer. You could teach somebody to be a lawyer. You could teach somebody to be a doctor. You could teach somebody a lot of things. You can't change his heart. God gave him the ultimate gift. He had one of the kindest, sweetest hearts and soul that anybody could ever have. God bless you, Stevie. We'll always love you. Tommy, my cousin, my brother, your wife, Alyosha, thank you, especially Alyosha. You treated him, you don't have a son of your own, but he was like your own anyway. You're not his biological mother, but you loved him. You didn't love him any less than you love your two daughters. God bless you. Tom, I can't express the sadness and the grief I have for you and the grief you must be feeling. I can't understand, and may no parent go through this again. But you had him for 33 years, and you should be very happy and very glad that you did have him. A famous writer once said, it's better to have loved and lost than never to have loved at all. Remember that. When Tom told me to say a few words on behalf of the family, we discussed it, and he said, listen, I'm going to talk about a subject that in our community we're almost oblivious to. We don't talk about it. I don't know for what reason we don't, but I guess we're not used to it. And I thank you, my cousin, not my cousin, you're my brother, for having the courage and the wherewithal for me to say this, because it's hard for me, for you, and for every one of us to admit, brothers, sisters, we have a big addiction problem in our community. And whoever thinks that it can't happen to them or their family or their husband or their wife or their child, you're lying to yourself. To all you newcomers that came from Albania and worked 2 jobs, you and your wives, and you move up to the suburbs and you think, well, now I could raise. No. You're lying to yourself. You have to monitor your children. You have to invade their privacy. You have to see their text, check their emails, meet their friends, talk to their friends' parents, because it's an ongoing problem in our community and it's almost taboo. We don't want to talk about it. But this is what my cousin or my brother said to me. If we can change one life or help one child or give awareness to one family so they can watch for their kid and not suffer like we're suffering now. That's what we want, and that's what Tom and the family wants. Please watch over your children. Please protect them. Don't worry. Love is tough and love is hard sometimes. Don't worry about hurting their feelings. Who cares? I did a little bit of research before I came up here, and on the addiction, out of 100%, 20%, around 20% may live. Out of that 20%, 80% are on methadone and other drugs for the rest of their lives. And the rest, 7 to 8%, are in counseling for the rest of their lives. And it doesn't happen all in one day. It's a gradual, the kids start gradually trying, experimenting. So please have the wherewithal. Believe me, it is not easy for me to stand up here and say this. It is not easy for the parents to do this. But again, if we could make the difference, just one child, if I could get to one parent here, and when they go home and say, wow, we have to really be careful on our kids, on who they choose as friends. Remember, you could have a barrel full of apples. One rotten apple rots all the apples. Stevie, again, we'll always love you. You'll always have a place in our heart. You broke our heart. But one day, we hope to God that we'll see you again.
After the burial, the family has prepared lunch, the Eastwood Manor in the Bronx. I'm sure the Albanians are familiar. If any American needs directions, it's on the corner of Eastchester and Boston Road. It's following the services. We want all of you to attend. You're all welcome. We're not going to separate anybody. Thank you again. Thank you for coming. God bless you. Eliher vlazne motra, jaurisim ndjerin. Kjo shi faqe bardh, kjo shi nderu. Filmazvorët, nuk jem tu da kan, kush ka qef me arë me hangri kapshat buk, bela I fje lot, I fje buk bashk, nuk jem tu da kan, bile ju që keni arë pejler, gati u detyroj me arë me hangri kapshat buk. Faleminderit për jush edhe herë. Faleminderit se kam gabua, më falni. Drita më shumë, drita ta o Zot, me shenjtin tu në mshim, sepse ti je mirë, je po o Zot pushimin e pasosur, e u nri drita pa maruar, me shenjtin tu në mshim, sepse ti je mirë. Të lutemi, o Zot hynë, sakramentin në korpit e vetë birit në adhëroj ushimin për shtëktim të këti, bajqe në për te, vlauen Steve, të arrinë të ryzën amshushme të Krishtit që jetë në mretërën shekujve. Amen. Lazën e motra, jemi bashku si fetar për të varros trupin e vllaut tonë Steve, në shpresë të gjallë të lutemi hyut për të cilin gjithçka jeton, që trupin e tij, të cilin po varrosim, ta ngjall në pashkatroshmënin e shajtërve. Dhe shpirtin e tij ta bashkoj me shajtën dhe me të zjedhun. Hyj pas për të mëshirë që në ditën e gjyqit, që është përblyer prej vdekjes, I shliruar nga mëkati, I pajtuar me atën dhe I mbajtur me supët e variu të mirë, të meritoj të nëmrat në përcjellës të mretit të mshuar, për të gëzuar gazmendin e përjetshëm dhe fatin e shajtërve.
Në dur tu atë mëshirshëm po porosisin shpirtin e vllaut ton, me ngulësisht besojmë se ky dhe të gjithë ata që vdesin në Krishtin, do të ngjallen bashkë me Krishtin në ditën e fundit. Epja o Zot pushimin e pasosun, pushoft në paqë, shpirti i stizë, shpirtin e gjithë besimtarëve të vdekur në sajt mëshirës nartë të Zot pushoshin paqë, në mentatit të dvirit, e të shpirtit shajt. Amen.